Veri i Jug rivjen në sezonin e ri me një reportazh kushtuar fshatit Bulgarec në qarkun e Korçës. Punët e ditës në bujqësi, shkurja e qepëve nga fermerët e vegjël, korrja e jonxhës dhe përgatitja e zajreve të dimrit nga zonjat e fshatit, petkat, lakërorët, kompostot, turshit, mysafir në fshatin Bulgarec, të dielën, premier, ora 13:30. Ky është emisioni Veri i Jug, dhe unë jam gazetari Agim Pipa.